Koreografja Albinako para se të bëjë banor VIP i shtëpisë së famshme, ka dhënë një intervistë për Big Brother VIP Fan Club. Edhe nëse do të ishte single, nuk do të krijonte një histori brenda shtëpisë, pasi nuk beson. Ju do të thoni se këtu historitë janë finalizuar? Pyet u ashtu Albi. Nuk besoj se finalja është një kurorzim apo dhe një fëmijë. Deklarat kjo që është parë si një thumë ndaj çiftit Kara Luiz. Në këtë video, komentet kanë qënë të shumta se deklarata e ti nuk lidhet vetëm me Luizin, si dhe çiftet të tjera të Big Brother VIP, sot janë prinder. Se si nëse kjo deklarat i referohet Luizit, mbetet për të parë si nëse Shkodranin do t'ja kthejë thumbin Albit.